Një ngjarje e rëndë që ka ndodhur disa kohë më parë në qytetin e Kavajës ka tronditur mbar opinionin publik. Disa djem kanë abuzuar me një të mitur të shkollës 9-vjeçare Rilindja. Për këtë arsye, për 7 prej tyre është marrë masa e arrestit me burg. Publikimi i rastit ka rikthyer vëmendjen tek siguria në institucionet e arsimit parauniversitar. Të pyetur për radiotelevizionin Adrianet, qytetarët mbajnë qëndrime të caktuara, por pa kush mendon që fëmijët janë të mbrojtur në shkolla. Deri tani ndihemi të sigurt sepse kemi i njohim pak a shumë edukatorët, i kemi studiu edhe jemi të kënaqur, nuk është se kemi pas probleme shqetësime, domethënë edhe ne interesohemi për ditë i pyesim si qysh tek. Unë them se po. Janë të sigurt. Them për këtë të shkollës fillore deri në gjimnazi. Ndërsa në optikën e shumicës, ky rast duhet të shërbejë për më shumë kontroll dhe kujdes, si nga prindrit ashtu edhe nga mësuesit. Për Zotin dhe aqë sigurt, jo. Po, ka... Nga të gjitha, kur të e sa ty nke portet, dalin me frikë. Nuk janë 100% siguria në shkollë, pasi me lajme që po dëgjojmë dhe interneti që shohim çdo ditë, domethënë, kanë shumë problematika. Sidomos, domethënë, në faza adoleshencës. Thush vallaj, dhe pa siguri është do një kontrol të marrë nga ana shtetit e qeverisë. Kënë ato autobuzët, si e ka gjilbota, ti marrin disojna për shpijat, vetëm kështu është e sigurta. Po, faji është i shkollës, i sistemit, apo i prindërve? Po, sistemi është kryesor, për mu. Pasaj edhe prindërit duhet të kenë atë kujdesin e vetë, nuk diskutohet. Leje diku të sigurt, kur ka roje janë të sigurt, kur s'kan roje. Që do me thonë, gjithka varet vetëm nga roje? Ja, nga roja, jo gjithse nga roja, duhet të edhe gjithashtu edhe nga shkolla, drejtoria, duhet të kenë kujdes nga mësuesit, nga të gjithë. Duhet të kenë kujdes për gjithë nga të gjithë, kështu që. Duket se abuzimi me të miturën që studion në shkollën Rilindja në Gavaj ka shkaktuar frikë tek prindrit, jo vetëm në këtë qytet, por edhe më gjërë. Ngjarja ndodhur ka bërë që shumë prej tyre të shoqërojnë të miturit deri tek porta e shkollës. Ndërkohë, çështja po shqyrtohet pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës. Në njoftimin zyrtar të prokurorisë ndër të tjera thuhet: në lidhje me publicitetin e këtij jetimi, janë mbajtur parasysh kërkesat e parashikuara në kod, dhe sidomos ato që kanë të bëjnë me mbrojtjen e jetës private të miturit, si dhe me mos publikimin e të dhënave për këtë rast, për caktime të parashikuara në nenet 33, 43 të Kodit të Drejtësisë Penale për të mitur. Kujtojmë se ngjarja u bë publike pas postimit të shpërndar nga ish-kryeministri Sali Berisha në rrjetin social Facebook. Pikpyetja që mbetet në këtë rast është: a do të ishte marrë në shqyrtim kjo ngjarje rëndë nga organet ligjzbatuese nëse nuk do të ishte denoncuar në statusin e ish-kryeministrit Berisha?